Ne jemi këtu si Institutet e Arkeologjisë për të vlerësuar zbulimet arkeologjike që sfondi kanë dalë gjatë punimeve për ndërtimin e Velirës. Siç e shikoni, këtu po punohet çdo ditë. Do vazhdojnë ngrëmimet mbas edhe për një muaj tjetër. Ne do shikojmë se cilat do të jenë rezultatet përfitimtare dhe do të keni një raport të përgjithshëm, i cili do të flasë mbi rëndësinë dhe për ruajtjen e gjithë këtyre zbulimeve arkeologjike. Natyrisht ne jemi të prirur dhe jemi të gatshëm që këto struktura të ruhen, të jenë të ekspozueshme dhe të paraqiten publikut në gjithë zhvillimin e historisë dhe gjithë zhvillimin e historisë së qytetit antik të Durrësit. Po bëjmë që mos që përveç zbulimeve që dolin si rezultati këtyre punimeve, bëjmë edhe një pjesë të kërkimit tonë që ka të bëjmë me murin Bizantin, shekullit 5-6, dhe kështu dora dorë se kryejmë një ansambl të përgjithshëm të një mini parku, po themi në arkeologji, ku do të alternohet edhe pjesa antike, si që është muri i shekullit 5-6, zbashku me ndërtimet e tjera që ka ndodhë gjatë shekullit 16, 17 dhe 18. Esurin e më teshme të ndërtimit të Velirës, kjo është një problem i cili do të diskutohet në instancat përkatëse, janë instancat e ngritura në Ministrin e Kulturës, Këshillin Kombëtar të Arkeologjisë, Këshillin Kombëtar i Arsarimeve, Institutin e Monumenteve, dhe është janë njësër institucionës, si dhe pastaj do të vendosën se qa do të bëhet më tej. Aja që da përket ne si arkeolog është që ne të ruajmë dhe të bëjmë të vizitushme gjithë të resorte arkeologjike që do në sfundëri në këtë shesh. Ka disa pilotime cilat janë bërë në pjesën e fundit të ndërtimeve, buzë rrugës që përndërtohet të shi, po që do të analizohen nga specialistët dhe pastaj do shikojmë se si dhe si mund të riparohen dhe restaurohen. Çfarë rëndësie ka ky objekt i zbuluar? Kjo ka rëndësi së pari historike për qytetin, është një bastion fortifikues i qytetit që lidhet me një periudhë të zhvillimit ekonomik të qytetit, po edhe ushtarak. Dhe mbi gjitha, unë mendoj që është një bastion ndose nuk ruhet në gjithë strukturat e tij, sepse këtu, siç dihet, her pas here janë bërë ndërtime gjatë shekujve. Janë bërë ndërtime duke filluar që nga periudha osmane, pastaj kanë ndërtime siç tregon edhe arkeologjia që kanë bënë me sistemimet e kësaj zone në periudhën e mbretërisë Mbretit Zog, pastaj me sistemime të tjera. Asa shohim gjurmë kaldrojmë her pas here mbi gjithë të rënoja të rrugëve që janë ndërtuar në kohë të ndryshme duke filluar mbas shekullit 18 e këtej, por mendoj që ka të bëj dhe rëndësia e kësaj është natyrisht që ka të bëj me vetë historinë e qytetit të Durrësit, me qenë se i shtohet, si thush, kemi një shtesë tjetër në këtë stratigrafinë e përgjithshme kulturore të qytetit të Durrësit. Pra, përveç që ndërtimeve që lidhen me periudhën antike, romake, bizantine, kështu me radhë, kemi edhe një ndërtim tjetër që lidhet me një periudhë që takon fund shekullit 16, fillim shekullit 17. Do shikojmë një herë lidhjen se si kanë këto struktura zbuluara me murin Bizantin, pastaj do të ketë vetë muri Bizantin dhe pastaj më tej do shikojmë se si do ta strukturojmë gjithë këtë ansambël ndërtimor në këtë vend. Kjo do të thotë që edhe në pjesën ku ne jemi do të ketë gërmime të reja? Besoj se po. Kjo ngelet një, do bëhet hap pas hapi. Fillimisht ne do shikojmë lidhjen se si ka rënojat e basenit, e godinës osmane me murin Bizantin. Më pas do zgjerohemi për gjatë murit Bizantin.